Në fototekën kombëtare Marubi në Shkodër është çelur ekspozita retrospektive e mjeshtrit të fotografisë shqiptare Angelin Nenshati. Ekspozita e parë retrospektive e tij vjen si rezultati programit të ekspozitave Archive Reloaded, që orientohet në koleksionet e pa ekspozuara më parë për publikun. Të pranishmit në këtë event patën mundësinë të shikojnë foto të pa publikuara më parë të mjeshtrit Angelin Nenshati në periudhën e diktaturës komuniste dhe në atë të tranzicionit të viteve 90. Drejtori i fototekës kombëtare të Marubit, Luçan Bedeni, u shpreh se ky fond fotografish i mundësuar nga familja Nenshati janë një vlerë e madhe për fototekën Marubi. Të flitsh për veprat e tija, mendoj që gjithë secila prej tyre meriton një studim në vedi. Aq më tepër ky studim e ky hulumtim duhet të jetë në vëmendjen e të rive. Ndërkohë djali i Angelin Nenshatit falenderoi fototekën Marubi për këtë bashkëpunim dhe vlerësim. Jam shumë kënaqur që këta figura, jo vetëm babës teme, po babës teme, vinë edhe i herë në ekspozita. Angelin Nenshati lindi në Shkodër në vitin 1929 dhe ndroi jetë në vitin 2008. Ky fond i ruajtur në fototekën Marubi dhe i pasuruar më tej prej tij numëron mbi 228.000 imazhe të shkrepura në film rull 24 me 36 mm.